E të bëndje se gjithë trajnerë e ekipit Dursak të Uta në voleibol për femra, sa po fitet një ndeshje shumë të rëndësishme dhe vazhdimisht kemi të në Shkodër. Urime profesor. Ju falenderoj, edhe falenderoj për intervjistën. Një ndeshje emocione, rivalitet dhe pse jo me dramatitet nga fundi të ati. Normale, e kishim llogaritë që ndeshja kështu do shkonte me rivalitet, sepse jemi aty me ekipin e Vllaznisë. Një pikë plus ishte të Uta. Një pikë plus, po kush fiton dhe sot ishte futën në fazën e play-offit. Dhe ai që rritet do luajnë play-out me të ditën e kategorisë tjetër. Vajzat lutën shumë mirë, të mobilizuara, e vlerësuar çdo pikë në maksimum. Falenderoj edhe ekipin e Vllaznisë që na bëni një rivalitet shumë të fortë. Dhe uroj suksese. Një fitore më kemi merituar e skuadra Dursake, por seti katërt ishte shumë emocional. Nëse ta fitonte Vllaznia mund të kishte përmbysje. Patjetër. Do shkonte e fortë sepse në set final nuk 15 pikë është nuk dihet kush e fiton. Gjithsesi, edhe seti i dytë ashtu ishte me rivalitet. Ishte deri 23-25. Kurse disa të tjera morën pak me kështu me diferencë pikësh. Gjithsesi, me lojtarë të huaj janë edhe Vllaznia, edhe ne. 3 Vllaznia, 3 këndvënde të huaja. Ndeshja ishte e bukur, me rivalitet. Ju urojmë sukses ekipit Shkodran. Fitore që ju dha, si thatë më herët, dhe kualifikimin në fazën play-off. Cilat janë objektiva, synimet për me tej në fazën finale? Objektivat ishin për qëndrim të ekipit tonë ishin të qëndrojnë në Super League. Ai objektiv u arrit, tash po shkojmë më tej, futëm në play-off. Do mundohemi të kalojmë edhe fazën e parë të play-offit. Me cilën nga skuadrat e... Po besoj ose me Dinamo ose me Tiranën. E vështirë, skuadrat forte. Po të forte. Sigurisht janë forte, por ne do i bëjmë zbet. E kënaqur me bashkëpunimin me klubin Dursak në kryerjen e vajzave të voleybollit? Po të kënaqur jemi. Kemi dhe sponsor, një sponsor është Ovitali, e cila ka 2 vjet që na sponsorizon. Dhe i falenderoj edhe ata gjithsesi. Edhe bashkimin kuptohet. Ju pretë dhe miku juaj Mark Roçi. Po normal. Po ju pretë normal është. Tash miku i mirë, është mik tash 20 e sa vite. Respekti, suksese profesor. Ju falenderoj edhe ju.